Policia e Kosovës ka raportuar për një rast në Zveçan që ka cilësuar si nxitje të urrejtjes dhe përçarjes. Rasti ka ndodhur të martën në orën 4. Në raportin policor bëhet e ditur se viktima ka raportuar se është ndaluar nga disa persona, të cilët dyshohet se ishin të armatosur. Njësitë policore kanë ndërmarr menjëherë veprimet e tyre, si dhe lidhur me rastin, është konstatuar dhe prokurori thuhet në raportin e policisë.